rasti me Bubekrit. Po. Ka pet shkolave në shtëpi, domethënë kurxho. Po. E, domethënë gjithë pasurinë ka dhënë. Shka hin në gjithë pasurinë. Hin vetëm pasuria e gatshme apo e patundshme, si që Moldeve, Gjohet, apo... Këtu nuk të regohet qka ka dhënë, për shembull. Shka mund konsiderohet se hapë shki? E, konsiderohet se hapë gjithë pasurinë, do më thënë kur e jep atë pasuri, se nuk është pa tjetër, ndoshta nuk ka pasi, asë di osmoni, për shembull, 300 deve, ku t'i marrë? E Bubekri si zakonisht do më thënë ka qenë ma i vafo. Po atë pasuri që e ka pas, pa marrë prasish, qofshin ato para, apo diçka tjetër që mund të vehet në shërbim për përgatitjen e luftës, atë e ka dhone. Dhe, kur e ka dhone atë, i ka mungu në shtëpi, ma nuk ka. Kanë dje, do më thonë, mungesën e pasuris. Kanë dje munges të pasuris, atë pra e ka dhënë Hazreti Ebu Bekri. Do më thonë, si kur në kohën e sotit, për shembull tonën, nuk u pa tjetër ajë ta shetë shtëpinë. Jo. Po çka? Atë pasuri që e ka, për shembull, i ka pas 1000 euro, shembull, dhe tjera nuk ka, pastaj, kur dhe të kthehet, i jep ato, dhe kur kthehet, që të bleje diçka, nuk ka. Nuk ka. Dhe të haset në vështërsi, duhet dikuj t'i lipje hua, duhet punoje për sëri, kësa i thonë, më thonë, e ka thonë gjithë pasurinë. Normal se, pastaj ka punu, dhe normal, edhe i ka ushqia dhe familjen i dare. Edhe pse, kur është të më thonë te Ebu Bekri, është shumë zor të jashkosh si kur që ka thonë vetë Hazreti Omeri. Ebu Bekri me jashku në garim për hirë të Allahu Zëreshanu është shumë zor. Nuk mundet. Nuk mundet. Nga se besimi e Bubekrit ka qenë shumë i rëndë, ka peshu shumë. A prandaj, edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në rastet më të vështira, kujt i ka besu? E Bubekrit. E Bubekrit. Për shembull, në rastin më kritik, rastin më kritik, kush ka qenë? Hijretin kër e ka bo për Amerit sallallahu alaihi wasallam. Ku i ka besu? Ebu Bekri ka shku edhe i ka thonë, ja Rasulallah, kitë që në duke shku në Mekë, a gjenë në Medine, a ka mundësi edhe mu të ma për shizën? Ka thonë, jo. Edhe unë edhe të vinë. Dhe më thonë, si kur i thotë se, ti je aj që me mua dhe të vinshë. Dhe më thonë, më tepër që ka pas besim dhe ngrohtësi ka Ebu Bekri ka pas. Jo se të këtë tjera nuk ka pas, por normal dhe më thonë se ka diferencë. A dhe prandaj, Ehli Sunneti thonë kështu, këtë duhet të duam më tepër ne, Allahun Xhaleshanu normal. Pastaj, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pre sahabëve kë duhet ta duam më shumë? Ebu Bekri. Nëse e duam dikë tjetër më para, më tepër se Ebu Bekri, na hin për shembull në qiv dhe një sahabi tjetër, kemi gabimisht veprojmë. Po. Gabimisht veprojmë. Po, ose për shembull thua Hazreti Osmanin, ose Hazreti Aliu, gabimisht ke vepru, duhet ku, ko ta duhet më tepër, e Bubekrin, pastaj. Edhe me rafë, si vinë, pastaj me rafë. Po gjë, këtë ko, nëse ke një pasuri, në kita apësh, pa. Në thëshë, s'kom hiqë,
nuk ja zësh sevin dikujt si beski ofër mobil, ofër labë, ofër shpaje, thësht s'kom hiq, po s'kom me ku marrit hiq. Si, dhe se ne bindi se s'ki e hiq, mu thënë ofër kjetë ofër. Kryesore, te dhe mu thënë me Allah u Gjeleshanu t'i kish raportet, drejtës. Me njerëzit nuk është problem. Ti kur e jepë, jepë për hirtë Allah u Gjeleshanu. Njerëzit, si do të mendojnë, si do të komentojnë një gjotë t'ile, ajo pune njerëzit, ajo është, nuk duhet të t'interesojnë. Nuk duhet t'interesojnë. Këto katër zonilare, pësit s'kanë shumë lukë, për qasë të vi? Si cali do më thonë që e pa e bu hejtheme, që kështë ke kishë bo? Ka tharaj, do të rej. Kësha për që? Ama, jo se, pa që ashtu normal, se, që qo? Që të marëm një shemë. Ne nisën e për shemëll diku për të shku, ku ka nevoj për shemëll, është paraqit një nevoj që të ndihmohat muslimanve, ta ma, ta zonë. Edhe njërzit paraqiten, diku shprej neve për shemëll, ama vape madhe është, krize e madhe është. Të i tash duhet të paguish për shembull vetë udhtimin, e në plus duhet të kontribuish atje, edhe plus edhe fizikisht punojsh atje, se është paraqit një shembull ka pas një katastrofë të muslimante, ti duhet të ndihmojsh atyre. Edhe ti, nga ana tjetër për shembull, e shen se shtëpin ku e kje për shumë dhe kje me klim. Shep? Me klim e kje. Grun për shumë dhe kje atëj. A gëllëkët i kje krejt atëj. Nuk të mungon asë gjanë. Pa. Krejt në regull punët i kje. Ave nuk detirohesh, qëshë. Se për Ameri sallallahu alaihi wasallam nuk i ka detiru, nuk u ka qohë thirje për Ameri sallam, a e vetëm ka bon zitje. Si e përmenda në fillim, nuk kanë qenë ushtarë të regullt. Ushtri të regullt s'ka pas. Shumë vonë është para qita jo. A dhe ti qka bon? I lehet krejt kuj ndërgjegjes të ndë. Ndërgjegjes të ndë. A dhe normal se ka dhe pjatimi njerëzve që në thonë vëlla, po me irbe kanë marë pjesë plohë, 30.000 në bo. Une 30.000 e një personë. Së kur gjojë një personë. Në gjojë me kërëdësoj shtë e po në shërë. Shemë. Se duhet i lënë mobilat shpejtë, si kemë e vidi problemë. Mobilat polici pas të përëgjitë. Problemë. E, që kjo është e problemë? Normal, në më thonë përëgjitë në lëllë gjojë është. Aje knasija, e kësaj botët mbashtronë, bukurit e kësaj botët mbashtronë, për shemë kur shkon shtëpin tënde, atje, më thënë e kebon, kit verës, për shemë për verës, me mermer, flat i math, njëzit tjerë, më thënë, më dha prejnë, dimën kur ashte, a i mermeri orfund e kebon kret me nëzemje, qendrore, edhe normal ndikojnë ato gjaja. Edhe ka pas edhe prej të tilve, edhe i kam bashtru një gjaja tilë, jo se nuk kanë qenë besimtar. Allahu Gjeleshanu, si dhe të shohëm, në më thonë, në mësimin e arshëm, nuk i kajlon, të kajlojnë ashto ato. Edhe të kajlojnë pa probleme. U ka vu, sankcione atyre. Edhe i ka obligu muslimon që mos u flasën atyre. Ti bojkotojnë. E të regojnë të një, si dhe ta të regojnë minshalla, të regojnë dhëtë valla e thotë, unë më zortë mathjëm konë, në atë periudhë. O bo pishmon se ka linë, para me do si thonë të ne. O bo pishmon se ka linë. Edhe kur të bojkotojnë gjithë popullinë, a dhe s'ki e vend t'askun. Thotë, qëkojshan në pazar,
sa pare janë pat lizonat me përshem. A e thot e këthen të kokën. Sëm folte. As më shqitë, as kush. Edhe nuk u kanë shqitë, para me ndo. E kanë pas ndalume. Shkoja thot në gjatë rrugës njerëzive, selamu aleikum. I përshëndet që, ato thot e këthinin kokën në tjetër. A dje par dje, kanë folë, jenë përqafu njëri me tjetëri. Pa. Shkojnë shpi, folën me grun, gruja e këtën shpejnë, së të folën. E ka pas ndalume, ndaluar e ka pas. Edhe thot vëllaj, unë u bëra thot për të plasë. U bëra për të plasë. Pra ndaj, tash mos... Qofse njeriu, nëse... Qa tash? Qofse njeriu, për shumë thot, nuk kom guxim, shkojnë luft. Thjesht, e pravnon se nuk ka guxim. Aja, konsiderat. E nuk është në regullë, ja, po. Thot për e mërë, sërë Allah, sërë, nëse njeriu nuk shpreson që si kur të ketë një luft, unë të marë pjesë, për shemëll, në atë luft, nuk e shpreson një gjatë të tjilë, thot a i vdes me një loj prej lojeve të munafikët. Po, se muslimonit shqo, muslimonit nuk duhet të dhimbet vetja e vet, pasuria e ti, fëmijët e ti, banesat e tia, kur është në pyqje rreziku i kanosët islamit. E ka për borx, farz, farz e ka, për borx e ka. Por, nëse ka arsyje, për shembull, arsyje me vërtet të konsiderueshme, atëherë për shembull i lejohet. Ama jo, thotë, valla shikir që shpëtova, se po vditë që atë. Jo, me thonë një gjë të tillë, s'bën. Bukfalisht ka thonë nuk kam guxim. Frikë. Frikohem, duhet të hek atë frikë. Ajo i smundë. Duhet atë smundje të hek, të largohet për vetës. Kështu? A e qo? Pasurin cilë në ebë në rrugë të Allah, nuk i për të betëm për luft, i për edhe shumë fushë e tjerë, i për. Pre asaj pasurin cilë në ebë për hirë të Allah, a ka mundësaj, a duhet që ne si që bëjmë ne, që më nuk të regojmë, më në lipim për gjësi nga jo pasurin cilë në ebë, që më ma është e ajo për Ramazan fitrë, se ne nuk apim, për lizemi që to fitrë që mu kërë apish një fukaraj që mu dhe ajo fukaraja i meri pranon, ne se të... Ajo që mu dhe di kërë shpërdore, se që ti buje, unë akum drejt libi përgjësi. Normal që mu të ne që mu pa me dit kushtet, rethanat, në gjodhe që mu gjindikojnë të e person se në qëfar mënire i shpridzon, që mu dhe apër një fmi u një jetimit. Gjithë mi tjerë shembul, gjdo dit ka hongër shembul ka një hamburger. E kur dhe shohat gjë ka dhonë 10 miljard ose 20 miljard, se i ka dhonë, a unë e gjeli jem një mëndet se hanë hamburger, gjeli këti shembul, nuk i konsideron kushtë të rethonë shembul, lipën për gjithësi, për jasaj pasuriz, gjë ka dhonë në rrugë të lovë, fërë e kasë. Qëllo, kur është e fjalla për shembul, kontributin që jep në rrugë të Allahut Xhëleshanu, normal se nëse e tu bën dikush, prej atij personi duhet kërkohet përgjegjësi që mos bëjë keq përdorim të asaj pasurie që e ka tu bu. Për shembull, e tu bën ndonjë sheqat, për shembull, atë pasurinë. Normal se kërkohet prej asaj sheqate, prej atij organit, që të tregon se ku e ka qu. Jo, ama jo çdo personit ti tregoj. Jo, shtetë të vëjnë atje, edhe ta jo. Jo në aspektin e vjedis, këtë aspekt që mu... A në atje do të vëjnë, që shtetë me rendë. E tash, por, kur ti për shemë le jep në një fukaras, apo në një studentit, një pasuri, nuk guzon dhe nuk të lejohet që ta ndje kishat se tashaj atë të blije për shemë lë diçka. A dhe të thush, unë ja dhash këtë.
A dhe ki ka shku ka marrë për shemë frigider ka bli. Shemë. Apo ka bli shporet me strumi. Shemë. Apo ka bli për shemë do njëse tjetër. Po çka? Ti e ke dhonat për hirë të Allahut dhe ke, e ke analizu në fillim. Edhi? E ke analizu se ki do t'i qonë ku duhet. Edhe për nevojat e veta. Se ne e për shemëll, ne mendojmë se kur e japëm pasurin në një fukaras, mendojmë se ne e kina bom mirë ati. I kina bom mirë. Me shëqiu me parimet islame, ti me të vërtet ke bom mirë, por ti ja ke dhonë hakin që i takon ati. Hake diku i thonë, të drejten, po, ta mare. Nisoj për shembull shteti, si kur ja caktonë për shembull në një ndihim sociale shembull, edhe aje ka, si thonë, të drejte ka ta mara. Por aje nuk guzon t'i keq përdorje. A te nuk bën që ta ndjek i shatë se qka do të bleja aje. Edhe? Aje do të bleja atë që e ka nevoj. Po, ose ti kërkosh për shembull atij personit, pasi që ja ke dhonë, thash nuk ato që të bëjnë. Po një personit ja ke dhonë. A dhe thash ti vinë është e mbas, çka do të blije ki? Po, jo. A së gjoja jo, në më thë nuk duhet në atë mënirë, se zeqati unë u këmë tregu, për shembull kur është e punat e zeqati. Ate, a e vetëm nuk guzon t'i keq përdorje ato. Për ndryshe, nëse a e blen gjërat të cilat, për të cilat mendon se duhet blen dhe ka nevoj për ato, a e ka drejt t'i blen ato. Te nuk jetë të drejt t'i thush, e, po ki e kam bushe, që të ne, për shemull, ka plot njërës, po shpejnë e kam bushe, sigur unë, nisoj. Frigiderin e kam bush kip mish, pa ka bli mish, ose dhe thona i ka bli kip mobiljet që i ka, që i ka nevoj për ato, edhe mendojmë se a i fukaraja, vazhdimisht du më thënë duhet jesë ndërtaj. S'duhet ta mish? Pa, a i nuk duhet ta mish, nuk duhet për shembull të blije dhe një ge, për shembull, dhe një sen, nuk duhet ta në atë mënirë. Po, çka? A ti te ke mendu se a ti aj e meriton. Për çka e meriton aj? A tja qesë është për hunde, kani kacet, kani kacet, du më dhënë aj, të shqejet, kani... Jo, për ta përmisu gjengjën e ti, shoqërore, apo ekonomike që e ka, ta përmisoje, atë gjengjë aj ta përmisoje, në aj ta përmisoje. A dhe që shumë? Në që fëse e kushëzon para pa jadhon, a ki leje pas... Nuk i e drejt të kushëzojsh. Kushëzohan? Nuk ka zeqati kur i për nuk kushëzohan. Ju tha që për shumë përgjëtësi kërkoni për atë njeri që e shpërnda zeqatin. Ha, aj që e shpërnda. Aj njeri ka përgjëtësi të aj tjetëri që i ja ka dhon zeqatin për ati që e shpërnda. Normal, po? Aj duhet ta mendoj. Aj që e ka shpërnda, shak se si njef për njerëzit kujtë e shpërnda. Ka leja i ndoshta kushtëzore, të mos të përdoni për këto shohet? Po, ka drejt, po nëse për shumë... Për shfar gjëra? A i nuk ka drejt të thote, ha, haram, kesh përdorim. A i nuk ka të drejt të thote, mos blish frigider. Ande, se te i duhet, figuriferit duhet ta, ashto? Oshte nevoj, është bo nevoj ajo. E normal, mos blej për shembull mish, mishi duhet, ama mos e kesh përdori, shku normal dhe më thamë. Për shembull blin mish, e me pastaj e në lumë, i fugën ato. Ama herët nuk i ke fugë disa gjaja, ta është dhe më thamë bosh për atërin që e te pranë, për shembull e te pranë, vete e për edhe kapë mishat, mësë në një hudhen, në kontinjer, ajo zbaj.
A si është statusi me ato që e kanë, janë fizikisht në regull, mund punojnë, mund, mund të qeni dhe arë shpje. Po, ajo diçka tjetër është e ku i takon zekjati. Po, ajo është dhe më thoni që është tjetër, ku i takon zekjati, normal, zekjati u takon ative njerëzive që i ka caktu, Allah u zreshanë në kura. Një për aty në është, ata që të ne u thonë, dhe më thonë, nuk ka kur zhonë, qëllë fukara është. Më thonë, s'ka asë zhonë. Zekjati u takon edhe atyre që kanë, por nuk u mbrinë hargjimet deri në fund. E që këtu për shema, nuk i mbrinë. Nevoja të një përmbushje. Ne mendojmë se, aj që është që i takon zekjati, aj duhet valla vazhdimisht, dhe më thonë, kokën ta ullje, edhe vazhdimisht, dhe më thonë, pa tjetër duhet tjetë, dhe më thonë, ndër ti, ndër atë personin i sili, apo ndër kontrolën e ti, për shemë, të tjese. Jo. Njerën nga qëllimit e zekjatit, është që ta bësh njerën tja për zekjatë, ndër shtë të vitin asë. Normal, po. Ne, për shembull, edhe kjo duhet të bëhet më më herë, është në mënyrë të organizuar. Kom falë për Amazon 100 herë, kom përmend. A ne u putëm së më tepër foli, aq më pak më lidhet. A beson? Qere herë, interesant, ne normal, do thëmë, kanë ndikua dhe edhe kriza ekonomike, se tjera herë për shemëll kina pas njerës tonë të cilët me të vërtet kretë për pasurin që e ka, ka dhonë zekjatë, tash s'ka. Tash e jep zekjatën e më e jep, në basë më e. Më kuptonë, në basë më. Edhe njerëzit tash për shemëll shkojnë në atë që ka interes personal më tepër. Si e kanë marrë vesh njerëzit tash, se mundet dhe më thënë në pasurit të ndryshme të ipet zekjati, jo vetëm para, e ne edhe fukarat në zartë që në tash. Po vëlla, pa ne fukarat në zartë. Ajde, thëtë të duqoni atë, e ne i jepë për shemëllë. Edhe i futën, a i bëmë vakinu ka nevoj për rake, a i ka nevoj shembol për para, duhet blije për shembol një mjetë që i duhet në shpejt pa tjetër. Së ne blije. E ma herët ne nuk të regojshim se mund është për shembol dhe kështë dhe ashtë. Ta është në kitë basma. Ja, dukush gjë është këmë të rëgjë, kitë në kundra. Po, dhe po. Me, është problem. Aj që është e qënta gjë, kitë qënta. A besoni, qënta. Mali për mali ndështë e dalon. Po, ma, të qënta për shimull, ato basme duhet për shimull atë penin e caktuar, dito. Ma për shpërndohë, nuk për shimull unë është e basme, nga basme të di. Që duhet basme i kur që ka pëtjot shpej. Kështë e unë e kushzoj me një fjallat. Mere, shkoj të që dush, që më duhet të shkoj. Ati i një të qanë që që. Po janë nëse janë një që të qanë, të pindash në përshkoda, fëmi në që të qanë. Në vendin, vendin caktuat, të shkoj. Në shkoj në vidhe në të vej, ka i gjiko nevoj. A, a i gjika nevoj për basën dhe mare basën. Që dhe ose për Amazon? A i gjika nevoj për edhi pare, ja vish pare, ma qështë? A i gjika një nevoj për rake, rake. Pa, normal. Ti e ka zërë për Amazon? Ama, beso se për pare të mojë se një shofës. Pare, a bot t'ja pish punë. A i këzot që këtë ligjera. Po t'jemë më mdojë pare, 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 a bot t'jemë nuk t'u pare, ku punë i hun t'apëshe pare. Dekët, në pëtër, mëzot më s'timaj e kërë prapo. Du t'kërë bajnë dhëmë. Që në shkërën e disi me këmë. O, si është të qeshë... Po, të shofë. O, nene, ka për përsi, po. Si është të qeshë, për shemë, ama ka ditë që thotë ata fukarat që si janë njënë si muslimana me fejnjë shumë dopë nuk falen në asë gjë. A tive, a duhet me odonë, a s'duhet me odonë? Këto që falen kanë përparësi. Këto që falen kanë përparësi, pas taj normal do thonë edhe ata që nuk falen, edhe atyre u ipë.
A më kanë përparësi këta që falën. Për mene para se kur t'apër dhe një pasuri, do të djeget, të mëvoje. Nuk ka disa për njerëzve që edhe pa kur t'apër, janë përta shumë më shumë që. O të njësë e sërë që një mi e... Ajo i smu, ajo i smu, dhe në flasëm. A ti i djekët për përtacis, për kopracis. Se ka dhe një njëri, më të vërte që shto, kopracë është e, edhe... Ku shë disa t'kese, aj? Pak, se ka dhona në... Po, është problem, aj du të ashëroj e vetë, ajo është i smu. Po? Ko thama parës për sënë zëgjatin, shtaj në lesin dhe jafën, aj rak, aj kundër, aj qanta. Po? Po, e jo mundër, po, mundës, ne, me ka i s'ka pari, po që mund ma linjët i bëjnë ati i ta vashta, a kësho mund, mu si apër iqë. Normal, e jo mund ma keqë është atë. Nuk, po, mu është keqë, a kësho? A jo mund ma keqë është, po, ama mu keqë për dorët, a mundani, mu keqë për dorët, se, mund dhejë puna, për shemë, mu shkuj edhe në vend ku duhet. Vetëm pak, e në pak të aso. Se kur jepët për shemëll, ka djetarë, ka me dhebe që të shafit nuk në johët. Duhet pa tjetër para. Të njefë është. Po gjënë, nuk është e cëtë potencumë me se? Si? Nuk është e potencumë? Se qka, ha? Thashurë të shafit, duhet pare. Pa tjetër. Pa tjetër sushë. Pa. A të hanefit, lejohet për shembul, gjdo gjohë që është e vlerë, të hanefit. Për para, ne këtë muhabet e qitëm. U gjallarët, ne tri, këna folë shane, u gjallarët për para nuk kanë thonë asë gjallë. A më këptan, e në përqat, unë e mba mend për shembul, a që sërë veti, se me është sërvetën e në pëse së këta në malirë, i në të më thonë në i kuptonë atë gjohë. Më thonë, i pëte, adhe, normal ka ndika o dhe kriza ekonomike. Para, adhe, sa s'puna, më kupta. Bile edhe kur i thojshë për shemblë se, e, mundo ta përshën e këtë gjohë, jo, për ma më erë pare. Se gjdo kush e din se pare më merë është, e nuk është është ta. Se parja mund t'i bleje, qka ka nevojaj, e mund t'i bleje, si pas dëshirës vetë, si pas nevojës që e ka ajë. A kësho përshemë mund t'i bleje puna, që edhe t'keq përdorën. T'keq përdorën. E t'ashtë nuk du t'bi e shemë i konkret se mund t'pre këtë dikush. Ma e përshemë përshemë të basme. A i da apë e basme? Pa. Qëte i farë vlerë e bane të basme? E, jo, është edhe një qështje, po. Po, më që bazohet, e përshimë më nukat basme që i ka darë, përshimë më kam betë, përshimë më dhe spi për vjetë. E në da apë e shtenë. Qatë apë? Ha? Qatë apë? Pa atër e një vlerë. E një obligirë. E ju atër e nuk e plëcon shumë e 20%. Shfar vlerë ka ajo. Ta shofëm, besmanin e, është pak problem, unë thash, kjo është e problematik është. Unë e nësajnë gjithë kompet, përshamon për kompjuter ose për hardware, të mund të atë diski. Po, problemi është se, e di është fa jonë, se asë kush nuk përmendën, e di, sa kompira ta, ose sa mala, ose patligjana, ose drift. Se e ka, mali e ka vëllin e vërë, e di. E në ati gjithet të amare zëtjatin për shumë se tjerër kur a dhanë madhë, dhe me thonë nevoje ka ka në të hangër, nësëse drithë, ose kompirë, ose spesë, ose patligjana, se në gjë, e në e ka pas, dhe me thonë, a i di, thërpësishë është këto, ka pas peshë. E në e ka thonë, pikti madhë, pikti drithë, pikti orizit gjitha gëshë, dhe ja pishë shkëtë, e në nuk ka ka në dhe me thonë pare problematike. Po përshak natyre e dunjohës shtajine, ne kite kina transferu dhe me thonë problemin se endet të cilat janë të panevojshme.
këndi këtë e kina lan, a faktikisht zeqatin ma tepër ka të bëhe me anën ushqimare, te kalimin e ushqimit ose barkut, ose se na, kësa me anën e këtina gjenë e tjera. Këndi se qëtej është ma tepër e shumë merë është e potencume në malë, a më jënë madhin du me thonë në gjithë. Pra tash se tash me jenë e një USB, se ende jo që është një USB, a gjithë i pa e USB, ma se atë sen, problematik janë përse. Po më në gjashtë, këta më vëllë të njësi se në obonë të bimi i asaj, klasifikimi, të bimi i sinë, kush, pa jo që të përgut të amare, që ku e që mbetu në shporetë, a jo mama e, në gjinë, në kamionë, në traktore, në kapit, në kizderë, në laptopin, në laptop, pro, në laptopin, në laptopin, në laptopin, në rem, të shofu më të gjani se e për moti. Për to punë të rejë, që të qëtë, në të masa që një caktase, sa duhet dërdojë shemë. Kush i ka qitë? Sa në zëvarë të ri, kina për listë. Jo se ato në fikë egzistojnë, amë kuptarë. Po hoxalarët e vjetër, hoxalarët e vjetër dhe më thonë, e kanë bëhet më te për, më thonë, gjerat të cilat që, e përmete shumë më ishë. Për shembol t'i qojsh kompira. Po, t'i qojsh për shembol gjera ushtimore, t'ja përsh pare. Edhe, masë në një përshemull, ajë masë në një, si pas nevoje, si blenë ato. E, normal se u kina kalzao, përshemull se gjithë duhet e se dhe si duhet të vlerësoja. Atë malin, si duhet të vlerësoja, e dinë ato, kitë. Am kuptanë, sa t'jape atë, qëfar qmimi i ve asaj. E, kje fjallën të shmimi. Po, po. Ha, e të shumë. Po, po, atër, përsa ndër, njaftohana me kaqë, alhamdulillah.